Glaukon yoksa. Glaukon domethënë kam një bindje që është shumë racional. Valoj asë njënë, në ta si një, domethënë, njërë si me dhonë kanë pikë që aty gëmë bëtë deputet. Nëse do të kërkohej t'i largosh tre figura nga politika, kush do ishin ata? Nuk e kësha largu asë një figurë kështu me sustë. Mendoj që kushdo që është në politikë është për një arsye. Ose e ka sjell vota qytetarëve, ose ka sjell një mbështetje e caktuar, ose ka sjell një konsistencë, një përkushtim, një angazhim, dhe për çat pjesë mendoj që duhet me respektu. Unë nuk pajtuna me qeverinë aktuale. Mendoj që gabimet e kryeministit aktual, edhe ata që sot si shohin kanë më pa më vonë, kanë më kuptu më vonë. Po ai nuk ka pikë pe qëllit. Ai ka ardhur me votën e qytetarëve. Ka ardhur me një konsistencë angazhimit të tij. Dhe unë nuk mendoj që dikush kishme prit tash me thonë kisha hek Albin Kurtin me sust. Jo, ne duhet me hek Albin Kurtin me votë. Duhet me e hek me një alternativë tjetër edhe me besimin e qytetarëve. Kështu që edhe ndonjë tjetër, edhe kushdo qoftë tjetër, mendoj që duhet me u ballafaqu me barrën e përgjithsinë e veprimeve ose mos veprimeve, të punëve të mira ose punëve të këqija që i ka bën politikë. Mirë, i kam disa pyetje, do shta pak sfiduse, kime bu një përzgjedhje mes emrave që unë e ty kom e ti përmend tash. Hajde, si leksikon, a? Nuk është shumë sfideron, besom. Hashim Thaçi apo Kadri Veseli? E pa tash, së mujmi ndo, sidomos jo që tash, në këtë kontekst. Plus që unë kom qenë në kryetarit dëve, me dytë kom punu shumë ngusht. Fillimisht me Hashim Thaçin dhe me ta e jam bashku Partisë Demokratike të Kosovës, me insistimin, diskutimet me ta, me bindjen që ai ma ka dhënë në vitin 2004. Po edhe kur Kadri Veseli manena është bashku në PDK dhe është bo një arzajnës kryetar, pastaj kryetar, kam vazhdu bashkëpunimin njëjt me ta, sepse manej zotë i tha që është largu e bo presidentës, ka qenë më në parti. I kam përvojat e mira me dytë, po janë përvojat ndryshme, sepse kanë qenë ata vetë shokë shumë të ofërt, ta njëtë në bashkë, po që dy karakterit ndryshme, edhe politike, edhe udhëhecëse. Në cilin ka qenë ma fëshirë me punu? Qërë, unë kam kalu mirë me dytë, se po kanë qenë stilet menaxhimit ndryshëm. Nështë ta ma shumë kom pas debate, diskutime, argumentim me Kadri Veselin, po shumë herë vendimet kemi arrit me i formësu pe i këtyne diskutime. Me Thaçin kom pas nështë ta shumë ma letë, ma pak diskutime, po ai e ka pas dhe instinktin e tilë që do me dhoni ka formësu vendimet jo që si kanë ndiku diskutimet tona, po që i ka pas ma qarta prej filimet, sepse është marrë gjatë gjithë kohës me politike, dhe kjo e ka dë vetën. Po, me thonë drejtën, mungojnë të dytë, janë du bada që me një sfid, krejtësisht pa nevëshme, pa drejtë, pa rësyshme, po që e ka një barë, jo për vete, so për historinë tonë të rejë, dhe për drejtësin e luftës të UÇK-së. Kam qenë me i vizitu para dy jave, edhe pse me disa kushte restriktive të reja me një kohë limitu me cila ishte krejtësisht e pamjaftueshme, për të paktën jam kam ardhur shumë më i qetë dhe më i frymzuar sepse i kam gjetë përsëri jashtëzakonisht të fortë, të mprehtë, në disponim në kuptimin e bindjes tyre që përfundimi i procesit do të jetë ashtu siç e presim me lirimin e tyre dhe me vullosjen përfundimtare shpresoj që lufta dhe kryengritja shqiptarëve për liri ka qenë e drejtë dhe ka qenë e pastër. Definitivisht. Emrat e tjerë, do me thonë, në mënyrë ma si shok për të pësë kështu, që e ki ndoshta matë afert në këtë rast, Vlora Qitaku apo Blerta Deliu? Vlora Qitaku. Vlora në kam, se me thonë, e një prej shkullës mesme, kemi një ko shumë gjatë bashkë, me këtë respektin, po pa hi me arsvetu, po Vlora. Mirë. Abelard Tahiri, apo Mërgem Lushtaku? Abelardi, sepse punoj shumë ma gjatë edhe me Abelardin.
Alpen Kurti apo Glauko Njufca? Glauko Njufca. Glaukun, do më thonë, kam një bindje që është shumë ma racional dhe Albini, kur s'ka bu debat me kërkën, aj kur s'ka orë në debat me neve, kur s'ka guzu më bava që, aj as gazetarve nuk ju shka në debat, as analistave, kështu që aj ka shmong diskutimet, debatet me neve. Me Glaukun, kur ka qenë edhe aj në pozicionet tjera, në pozicionet tjera, ne kemi shku në debatet plët, nuk e di, nështë a 10, nështë a 20, nështë a ma shumë. Kemi qenë pozicionet në gjajshme në kuvend, aj shefi grupit, në shefi grupit, kemi pas balavacime tona. Edhe kam edhe respektin më të madh për këtë arsye, sepse ai ka qenë pjesë ballafaqimeve e Albinis ka qenë pjesë ballafaqimeve kur. Okej. Okay. Sali Zypa apo Dimal Basha? Pa, e valoj asnjoni, unë ata si një, dhe më dhonë, një orë, si më dhonë, kanë pikë që aty gëmë bëtë deputet, se të qyshë aty në listën e vetë vendosjës, kush ka qëllu mundësin me ka pas 55% më bëhë deputet. Kështu që nuk i një, nuk kam në i farë. A së po ditë, nuk zërë me i ndohë me thonë drejtë. Okej, këto ishin gjitha pytit, kjo ishte intervista. Nuk po besoj që uzure në gusht do shta për një qase realisht, edhe është e vështirë me të nëzonë gusht, Memli. Po jo, si gletë kesh me qëto shkronja, me qëto fjallë, në fakt, se jo shkronja. Po jo, ishte shumë në kanëshme, dhe të falenderit shumë për ftesën. Falenderit për kohën, për prezencën, sepse mua e dim që me gjitha të angazhimi, plus është edhe shumë vonë, kështu që të falenderoj i ashtë zakoni shumë që ke gjithë ku me ardhë sonte në pak patë natën e mirë. Falenderit shumë, unë tash po them natën e mirë.